Qeveria nuk e di që fa ndodhë në fshat, duhet të them, mediat gjatë gjithë kohës flasin, ekspertët i bashkohen medias për të ngritur zërin, dërta edhe ju që sugjeroni zgjidhje, që farë po bënë qeveria për balë këti uh, pasigurie më shumë të momentit, por edhe kërkesave nga bashkimi Europian, rrugë të cilë ndjekin? Uh, U me dojë që qeveria në i farmjurë është jashtë, jashtë kontekstit, jashtë informacionit, jashtë zhvillimeve që, që ndodhin në dhëndë. Besojë që qeveria bje pre informacionit dhe një farë farmjurë propagandës që bëmë vetë, dhe fillon e beson edhe atë propagandë që bëhet lidur me, lidur me fshatin, me prodhimin bujësor, me, me zhvillime rural, duke u marë vetëm me rastet e, e suksesit, dhe duke arruar tablon e madhe që pikër ishtë pra në emin një situatë shumë kritike ku janë dërperi fondet e bashkimit e Europian. Dhe të ndërpitën fondet e bashkimit për Europian, për bujësin nuk është një gjë e vogull, sepse bujësia në bashkimin Europian dhe zhvillimi rural marrin gjusme në bugjetit të, të, të bashkimit Europian. Pra është zëri më e madhë i bugjetit dhe nuk është një politikë e thjeshtë, për kundra është një politikë me aftë e komplikuar dhe duhet t'jesht në gjëndje, duhet t'jesht i aftë t'i përgjigjesh kësaj, kësaj politika. Dhe kjo vjen kërë një shumë i realitetit. Realiteti në Shqipëri evoluon shumë shpejt. Uh, ndikuar qofe... nga jasht, ndikuar nga jasht, apo nga faktor të brendsh? Po qoft nga jasht, që nga, nga faktor të brendshëm. Për shumë, po të shikon, uh, po marrë një, një ras, po marrë një krasim. Në fëllin 90, të vitëve 90, po të shikon Shqipërin nga, nga Europjani, duke një ishtë një lojë si Zvicra, si Italia, si Gjermania, si zdovën tjetër. Fusha të sistemuara, të ndara, pra duke që kishtë një një bazë bujësore, ajo bujësi që ishte atere, por ishtë, kishtë një teritor bujësor. Sot, përshuaj se në gjusëpë në teritori Shqipëris nuk kamë teritor bujësor. Pra, më ke shpi... E, A, pra, kam... po thoni, shpi të ndërtuara në vënde ku i intereson gjithë se cilit, pa pasur një plan konkret, duke të se ka cënuar bujësin. E, jo vetëm, Dhe të thënë, është një problem, është një problem i ma social, këjmë është, uh, nuk, nuk është koha dhe nuk është, nuk besoj që është këjë momenti për, për të futur, pëse mm -hmm. kemi arritur këtu, por kjo është realiteti, pra, do të kemi parasysh këtë që nuk mund të ngelli me më kështë shifrat që jemi vënd bujësor me teritorët ma atë bujësor, këtë njën kemi pasur 300.000 hektarë, nuk besoj se kemi më 300.000 hektarë të bujësore. Ka ngelli shumë më pak teritorë i punueshëm, nga i që kemi pasur më parë për shkak se janë zënë nga ndërtimet, për shkak se zënë nga infrastruktura dhe një pjesë madje edhe mund të ketë degraduar. Që ne duhet të dimë realitetin ku jemi, për këtë duet, do të shërbejmë te censusi. Të censusi do të bëhet në në fund të, të këtij viti, nuk do të bëhet, më së duhet nuk do të bëhet. Dhe çdo gjë do të ngelet mbas ndoshta mbas zgjedhjeve të të ardhme. E drejt, A duket zoti Fico sikur bujësia është primare këtë së bashku në këtë vend, së bashku me sektor të tjerë ekonomik, apo ne po të rrhiqemi shumë nga besu e shmëria që na japin markat e huaja që vind të nashesi në vend? Uh -huh. Bujësia është një sektor rëndësishëm, por prapë unë uh, do të them që në i farë njërën e kemi rënë në i farë njërën, si më thëmë, viktime vetë vetës, duke, duke të dhe më shumë rëndësi se sa duhet në, në, në aspektin ekonomik. Uh -huh. Bujësia është në rëndësishme si, si mbështetë që e zhvillimet ekonomikë për bujësia në vetë e ka shumë vështirë të, të sili zhvillim ekonomik. Në? Nuk është bujësia një sektor ekonomik i cili siguron fitime, ose të je për rritje, si rritje të qëndrueshme e rritje të madhe ekonomike. Dhe këte e të regon dhe vetë Europa, në? pa, pa financimet, pa politikën e përbashkët e Europiane, nuk mund të bujësia nuk shëndron do të në, në këmbë, ose për ndryshet shmimet, që produktet që do të arinë në tregë, do të dalin me çmime shumë të larta dhe do të jetë do të jenë pa të pa përballueshme për për blerësit. Kështu bujësia duhet madje bujësia kërkon mbështetje nga nga pjesa tjetër e ekonomisë për të zhvilluar dhe për të qenë të qëndrueshme. Nuk mund të bëhet bujësia promotor i zhvillimit. Është e kundërta janë sektorët e tjerë që duhet të promotor dhe bujësia shërben si mbështetëse pra që të mos kemi kosto të larta të jetesës. Të, të ushimit, të kemi teritor të, të kemi teritor të pastër, me dis të pastër, pra me dis të mbrojtur, natyr natyr me biodiversitet, ujëra të mbrojtura dhe dhe më Dhe këto këtu bujësia luan një rol shumë të madh sepse është aktiviteti kryesor që zhvillohet në në këto zona pra ku ku ku, ku origjinojnë këto ku. Pra ku, është lidhur drejt për drejt me cilësinë tonë të jetës. Por Gjendur në këto situata, zoti Fico, a ka një shtet tjetër e europian nga të cili për të cilit mund të heqim një paralele dhe mund të përshtasim politikat në Shqipëri? Po, kjo është shumë interesante sepse më, më parë politika europiane e politika europiane e ka qenë një për të gjithë, pothuajse të gjitha vendet duhet të vishin atë kostumin që i detyronte Brukseli, ndërsa sot është është ndryshme, pra secili vend ka karakteristikat e beta. Po të shikojmë për shëmbull dy vënde që janë afer nesh, po të marën Bulgarin dhe për shëmbull edhe Slovenin. Bulgaria përfiton nga, nga fondet e bashkimit e Europian rrëth 1.5 miljard euro në, në vit. Bulgaria kryesisht ka firmat të mdha, ma dhe firmat shumë të mdha, dhe ka dhe një numër të madhë firmat të vogla, për që nuk kam pesh në, në aktivitetin bujësorë. Dhe me gjithë pra, ka gjithë, është një sektor i madhë pra i ekonomisë, por përësëri në GDP në Bulgarisë, ato zërë e 4%. Mm -hmm. Pra, Bulgaria nuk ka që në i vënd industrial për të reguar pra se si bujësia nuk mund bëhet promotor, nuk mund të jetë ajo shtylla ekonomis, e ekonomisë. Shumë herë këne abuzojnë me këtë që bujësia, bujësia, po ku përshkojnë. Atere, pra dhe në Bulgari, bujësia zë 4% të, të GDP-së. Me gjithë pra, 1, miljard, e pra 1.5 miljardë me 1.5 miliard nga nga Bashkimi Evropian. Por në Bullgaria ka një një veçori që si aktivitet primar ka prodhimin e komoditeteve bujqësore, pra gruri, misri, drithrat ose prodhime të tjera. Ndërsa me Slovenin do dhe kundërt, a dhe Bulgaria pra pjesën më të madhe të subvencionëve që qëmerë, e ja je këtyre prodhimit të komoditeteve. Ndërsa me Slovenin do, do dhe kundërt, a Slovenia i mora këto edhe se, sepse kanë të njëti nëmër fermeresh, paka shumë rrëtë 70.000 fermerë, që po të agresojmë me ne dhe nuk e dimë sa fermerë kemi sot në Shqipëri, kanë që nuk janë të registrua 350.000, pasaj 300.000 po, fermerë ndoshta të registrua që ka një njipt ose ka një aktivitet që një e, që ndoshta dalin ndhe në treg, mund të janë rrethi 100.000 fermerë. Atere, Slovenia ka pjesën në të madhe të, të fondeve që merë për bujësinë, nuk e dedikon prodhimit nuk e dedikon pra si të rrisi prodhimin ose daljen e eksport, sepse e di që nuk është konkurentën në, mm. në Sloveni, fermat janë relativisht të vogla. Krasuar me Shqiprinë janë të mëdha, sepse janë rreth me satarisht në, në 7 hektar, por për terma e Europian janë, janë, janë të vogla, janë në pësuar se asgjë. gjë. Që, që e Slovenia e di që nuk delë do të në, në trek me, me prodhimet e saj, pra të konkuroj për eksport, prodhoj komoditetet dhe, dhe meratë, dhe pjesën më të madhe të, të financimeve, të fondeve, në ndryshim nga Bulgaria, për shumë, ja didikon zhvillimit rural, pra të risi të përmisoj kushtet e etesës të sëqyretarve që jetojnë në, në zonat rurale, me shkolla, me, me shërbim sëndetësor, me rrugë, me natyru.